për stafi i putist. Do më thonë tu që nga bëhun. Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Kam vendosur që këto euro të shkojnë dorat për disa njerëz që kanë më shumë nevojë. Kemi menduar që kjo dhurat t'i qohet azilit pleqve këtu në Tiranë. Klan ka dhuruar përmes emisionit Kutia 2000 euro për shtëpinë e të moshuarve në lagjen Ali Demi në Tiranë. Festës e këndshme në këtë shtëpi me stafin dhe banorët e saj, i janë shtuar edhe momentet e transmetimit e emisionit Kutia, kur emocionet të papërshkrueshme mbërthyen banorët e kësaj strehe. Shpallja e çmimit në adresat të moshuarve i lumturoi ata pamas. Mirënjohje dhe urim e buronin jo vetëm nga fjalët, por edhe nga fytyrat e tyre. Vetëm për shpirt dhe për zyrë uroj komplet suksese tanë jetën tuaj. Faleminderit shumë Klanit e të ketë jetën, jetë jetën, të rojmë një vetë. Ju urojmë juve si staf gjithë Klanin dhe që kini vënë dispozicion Kutinë e fundit për këta pleqë të varfër. Jemi gëzuar shumë nga kjo dasha mirësi të madhe që ka të reguar televizioni Klan për neve. Kalofshi gjithmonë vit në ri gëzuar e mos pa që i kejtë kurozët. Urimet më të përzemërta ka përcjellë dhe drejtori i kësaj strehe Resul Domi për vëmendjen dhe dashurinë e treguar nga televizioni Klan. Është vërtet eveniment i rëndësishëm që këtë natë të ndrimit viteve, televizori ju i Klan të jetë pranesh. Dhe misioni ku t'ja funit ju e dedikohet të këtynet të moshuar, është vërtet diçka me vlerë, funksionale dhe domosdoshme. Pati vlerë, jo vetëm morale materiale, po më tepër pati vlerë morale. Është ndihmë shumë e madhe për ne dhe për këtë të moshuar. Atmosfera e festës në këtë shtëpi të moshuarish, të cilët nuk kanë qenë të përkëdhelur nga fati, veç këngës e valles mes banorëve dhe stafi të bërë miq tashmë, mori nga mbrëmja e vitit të ri dhe dhuratën e televizionit Klan, që do të kujtohet gjatë nga banorët si një dashuri e madhe, një përqafim i ngrohtë dhe një natë ku arresa ndaj tyre nuk ekzistojnë.